Faleminderit për ftesën. Tema e emisionit të sotëm është Kuvendet që përçajn opozitën. A ishte e shmangshme kjo që po ndodh në Partinë Demokratike? Apo që një diçka, që një proces të cilin duhet ta kalonit? Tashi, ose do marim një parim determinist të historisë që gjërat kur ndodhin, do ndodhin dhe nuk ka alternativë, po unë dëshorit besoj që kishte dhe ka ende, pra ne nuk e kemi te kaluar vijën ku nuk ka këthim pas. Unë besoj që realisht ka hapsir, edhe pse kjo hapsir po ngushtohet. Ajo që ndodhi vjen edhe pse mori shkas nga largimi i Zotit Berisha, por arsyet janë më të gjëra, dhe arsyeja themelore është humbja e zgjedhjeve për herë të dytë. Humbja e zgjedhjeve krijoi një krizë të rëndë besimit të Zotit Basha. Dhe të aftësia e PD-s së drejtuar prej tij, të gjithë ne kemi përgjegjësi, po ai është partit tona drejtohen janë si parti presidenciale, në kuptimin ai merr përgjegjësinë. Dhe mosquren fitore mbasi ke konsumuar një aksion opozitar që i ke provuar të gjitha mjetet, 180-360 gradë, me protesta, me marveshje, me protesta, me marveshje, dhe nuk arritë dot, nuk arritë më dot të aqonin fitore, ky përbën, pra, ky është faktori kryesor, kriza e mosbesimit që ka tashmë kryetari partisë. Në fakt, ju në qershor e zgjodhët, e zgjodhët 80% të votave. Po, shumë e vërtet, dhe këtu dëshiroj të shtoj dy element, ose tre, bashkë me Zotin Berisha, po pa hyrë të pjesa e Zotit Berisha, dy element. Zotit Basha premtoj betej për masakrën zgjedhore. Nëse ju i riktheni turit të ti për i zgjedhjen, si kryetari partizë demokratike, kishte një fjalë. Beteja për masakrën zgjedhore dojet beteja jone vetme. Dhe bënte kontrastin me kandidatet e tjerë, të cilët nuk e theksonin masakrën zgjedhore, jo se nuk besonin të ajo, besoj, por sepse nuk doni që t'i jepnin kredite Zotit Basha, pra u humb prej teje dhe jo prej masakrës. Zotit Basha vinte theksin të masakrës zgjedhore. Dhe masakrë është e vërtet se Odiri e konfirmon. Pyetja është pse Zotit Basha e la masakrën zgjedhore. Pse nuk bëri një protestë vetme, nuk vuri një kush politik. Masakra zgjedhore do të thotë qeveria nuk zon legitimitet. Në çpërmas, ajo del pasaj nga negociatat. Por, pse nuk i vendosi kusht e qeveris, si që bëri Zoti Berisha në 2001-shin? Ju e mbani mend, po doja nuk pranoj zjet e 2001-shit, me një raport para prak jo në favor të PD-s, u mundua të ndryshoj dhe pasaj vuri kusht e politike. Kurse Zoti Basha me raportin më pro-demokraci, pro-opozit, dhe kundër qeveris, nuk ndërmori asnjë aksion dhe pranoi si diçka normale qeverinë e Zotit Rama nga një palë zgjedhje që Odiri i rrëzon. Pra kemi masakrën zgjedhore që u besua që do ndiqet ky aksion dhe një fakt tjetër, 3 javë mbas zgjedhjeve nuk kishte mundësi që të prodhoi një proces normal. As kandidatura, as kohë për reflektim të një partie dhe demokratët për inerci nga një palë zgjedhje që besonin që do fitonin, ku prisnim që Zoti Basha të ishte kryeministër, nuk është e lehtë të kalosh më një herë nga personi që ke mbështetur për qenë kryeministër, ndodhi dhe masakra zgjedhore, të kalosh në largimin e tij. Pra kërkonte një proces më afatgjat, një analizë dhe pasaj prodhimin e kandidaturave që do konkuronin Zotin Basha. Pra veprimi më një herë futin e partisë në zgjedhje në një kohë të papërshtatshme. Çfarë ishte lënia e masakrës zgjedhore? Ti s'mund të merresh me Ramën kur hap zgjedhjet në partinë tënde. Pra braktisja e masakrës zgjedhore dhe një proces që nuk të legjitimon. Nuk merr legjit kur ke humbur dy rresht, nuk është ai proces zgjedhor që të legjitimon. Le të flasim më konkretisht për legjitimitetin e Zotit Basha. Po. Sepse don për të gjithë është e qartë don që Zoti Berisha e solli në PD, Zoti Berisha e promovoi kryetar dhe Zoti Berisha e ka mbajtur pavarësisht se i ka humbur disa zgjedhje rresht këto 8 vitet e fundit në krye të PD-s. Ju keni ardhur në të njëjtën kohë
me zotin Basha, në vitin 2005 me kopin e famshëm. 2004, 2004 në 2005 në shpallë po. Po. Çfarë e krijon të donë, si atë ishin rethanat, donë të kësaj mardhënje të veçantë, të posaçme, të zotin Basha me zotin Berisha? Mardhënje të veçantë, shiko, po t'i shofim gjërat, bas vitit 97, Partia Demokratike dhe Zoti Berisha në një farë mënyrë krijuan një simbioz totale. Pra, në vitet 90, Zoti Berisha daloi nga tjerët. Por ata nuk ishin ardhur në PD me Zotin Berisha si kryetar. Ato kishin ardhur në PD-n që po krijoi si një parti opozitare në të gjithë Shqipërinë. Dhe ata ishin bashkohës me Zotin Berisha. Pra, të gjithë demokratët e viteve 90 ilirë, edhe pse nuk ishin me ato cilësi, me ato afsi, pse po të shikosh fjalimit e Zotit Berisha në 90-ën të duke si një politikan i formuar, pa i dilte nga koha komunizmit, kur s'kishe pas mundësi, si shtje liria, pra ajo është vlera e ti, por ato ishin bashkohës. PD-ja e mas 97-ës, ringritja e saj nga hiri, lidhet me Zotin Berisha pa tjetër, edhe me elektoratin e djathë, por lidhet me Zotin Berisha. Dhe të gjitha karierat mas 97-ës, në një farë mënyre, kam bekimin e ti, se në vitet 90 nuk kishe, ti mund kishe karierën tënde. Kishe themelu si PD-s. Përse do unë zgjodhi Bashën dhe ti marri me rallë. Përse këmbulli që a i dhe askush tjetër. Ilir, jo, kjo nuk thuhet vetëm për Bashën. Unë mendoj të gjitha karierat mas 97-ës kanë rolin e Zotit Berisha, sepse në 97-ën PD-ja ishe një grusht. Është këshu apo jo? E vërtetë. Atëhere, kushdo që promovoj, pa tjetër kishte bekimin e ti, sepse nuk ishe PD-ja 90-ës. Pra kjo vlen për gjithë. Çfarë ndodhi? Në 2004-ën, Berisha kriju një hapje kur ftoi të gjithë ata që ishin larguar nga 2001-shi e mbrapa. E hapi PD-n. Dhe krijoi dhe kopin. Bashë duhet ta pranojmë që edhe ai dalloi. Dalloi me prezantimet e tij publike, fitoi një zonë jo të lehtë. Njësia 7 në Tiranë hynte njësi të vështira. Përballë kishte Arben Ahmetin që nuk mund ta mohojmë që është një njerëz me përvojë, me mundësi. Vinte nga 8 vite qeveri, ne vishim nga opozita dhe Basha fitoi në një zonë vështirë. Pra, Zoti Basha dhe ai tregoi vlera. Drejtoi ministri të rëndësishme dhe këtu themi që kishim një proces. Qofse Zoti Basha do ishte dhënë mundësia, siç u dha shumë të tjerëve, por nuk arritën dot të tregonin ato vlera. Pra, mund të kishte një dashamirësi, por siç kishte edhe një rrugtim politik të natyrshëm. Ky njeri u mbështet, siç u mbështetëm shumë tjerë, nuk u mbështet vetëm Zoti Basha, nga kopi ishte edhe zonja Bregu, ishte ministre, edhe ajo u mbështet dhe eci. Po kështu ishte Zoti Ali Beja, ka qënë Flor Mima, Eris Hoxha, shumë të tjerë, shumë të tjerë, që u përfshin me kopin, dhe bën karierë. Në, por Zoti Bashës nuk i mohot që, pra, nuk ishte arbitrari që diku shumor u vu, a i erdi, në opozit, kontriboj, fitoj një zonë vështirë, dhe pati rukëtimin e ti. Në 2013-ën, Zoti Basha ishte kryetari PD-s i Bashkisë Tiranës, që të ipte pa tjetër një avantaj, kur ti humë qeverisin, Bashkia Tiranës është pozicioni dytë më i rëndësishëm në pushtet, në përgjësi, pra, në imazh publik, në ka nevojë opozitat këtë dikë që e ndjen që e drejton, kishe bërë një betejë me Zotin Rama ku le të themi u nda Tirana për gjysmë. Pra edhe e fitore ngushtë, basri numrimit të votave të hedhura gabim, ishte rreth 50 vota, pra Tirana u nda për gjysmë. Po nga një grop 20 e sa mijë vota shkoi për gjysmë. Pra Zoti Basha tregoi vlera dhe në 2013-ën demokratët e mbështetën. Duhet ta pranojmë, pra të jemi të drejtë, që ai u përballet me një regjim i lirë, nuk u përballet me një qeveri normale. Mundet ne do ishim sot në kushte të tjera, nëse Rama do ishte si ndryshe, do ishte sjell si Berisha. Një qeveri e cila përballej me arritje, po jo me mjete të tjera. Cilat ishin gabimet, cilat ishin nëse ka qenë përballë me regjimin në 2017 dhe 2021-shin, po. Atëherë do nuk duhet fajsuar. Ose në optikën tuaj,
kush janë don gabimet e ti don në këto humbje? Atëherë, mund përmend 2-3 gabime që janë publike, vështësia e Zotit Basha për të krijuar ekip. Askush nuk mund thotë me siguri, pra, kush ishte ekipi në cilën kohë. Nuk ishte ekip, dhe rezultoi që s'kishte ekip. Merte dhe promovon të njerëz, dhe shumë mirë, kur vjen, një kryetar do promovoj 3, kryoj një ekip me 3, nuk e quajti kopi, e quajti mduket koordinatorët politik, ku ishin djemë të rinj, po përmend Mateo Spaun, Akil Krajn, për dhe shumë tjerë. Ta të dy kam vazhduar të jenë dhe aktiv. Nuk i përfshiu. Kishte sekretar të përgjithshëm Zotin Ristani, kishte Zotin Kadidhi, Zotin Eno Bozo, nuk i vuri as për deputet. Po këta e njerëz e sekretariati me cilën punon. As juve nuk ju vuri në? Jo, 2017-ën isha deputet. 2021-ën? Po, po. Ishit? Isha dhe pozicion të mirë. I 16-ën Tiran, nga 36, mendohet që është pozicion, po sfitove 16 nga 36, atëre ke humbur si parti. Po. Plus që në Tiran ishim... Po, që jeni jashtë parlamentit aktualisht? Po, nuk është problemi. Në Tiran kishim dhe 5 alati lirë, të cilët e shtyn listën e deputetve të PD-s lartë. Unë vetë nuk isha i pozicionuar keq. Pra, nuk ndërtoj një ekip. Nuk ishte qëndrueshmëri. Edhe në aksionin politik, nise një aksion politik, dhe më pas ndëpritej pa komunikuar politikisht me strukturat e tua. Ne nisëm një aksion shumë fuqishëm me djegjen e mandateve protesta dhe mos hyrjen në zgjedhjet lokale. Filloi shtatori. Mbaroi vera. Nuk u mblodhën strukturat. Ne nuk dinim çfarë do ndodh. As protesta, por askush po nuk po na mblidhte për të thënë ne i lëm protesta se do vijmë me këtë aksion ose arritëm këtë dhe tani do bëjmë këtë gjë. Tetori, dhe më duket nga nëntori jemi mbledhur për herë të parë. Çfarë ndodhi me atë aksion? Pse e lam? Çfarë fituam? Çfarë do bëjmë? Pra, ekipi dhe një qartësi në aksionet që nisin dhe si mbarojnë, komunikimi i qartë politik. Këto janë mendoj dobësi nxjerrja e listës në fund që ka të bëjë me ekipin. Kur ti a ke një ekip, atëherë nxjerrë një vit përpara, dy vit përpara. Pse pret 2 muajt e fundit? Po 2 muajt e fundit ti s'ke kot një orë zonën. Të mësosh emrat e demokratëve që janë pjesë e ekipit, i pyet si e ke emrin. Dhe s'ke faj se s'ke po si mundet ta nisësh ti kështu fushatën kur s'nje ABC-n e zonës ku je? Një fushatë presidenciale. Do i kërkoj një fakt të vetëm. E mbani më Zotin Bashat këtë prezentuar dikën fushat? A i caktoj drejtusit e qarqeve, që janë njerëzit kryesor, nga Shkodra me Zotin Bushati, Zotin Marmarku Leshe, deri në Vlore, në Fier, Zotin Leskaj, Alibejaj, Bardhi, këshu me radhe, Lizoti, kë prezentoj nga këta? Asnjë. Po si ka mundësi cakton drejtusin politik të një qarku të rëndësishëm? Dhe ti nuk e prezenton para elektoratit, për të thënë vlerat e ti, që është bashkëpunëtori joti, që e ke vënë aty sepse beson të ato vlera, duhet pjesë e rëndësishme ekipit, nuk prezentoj askënd. Një fushat vetmitare. Pra mungesa e ekipit, mungesa që është një parti i ka borxhe elektoratit, një ekip, një parti e madhe. Ka flamur, ka një sigël, PD, ka një kryetar, po ka dhe një ekip, ka dhe një program. Programi doli me copza. Nuk doli si një program koherent, një fabul, një vizion, për copza ullje taksash, shumë të mira, ndërhyrje tjera, po pa të dhe një vizion. Këto janë disa nga vretjet, pa tjetër, mund të ketë dhe të tjera, Zoti Basha ka një optik krejt tjetër nga e thoni ju. Zoti Basha thot do unë që gjitha kjo që ka pëndodhë është sepse është një akmarje personale për logari personale të Zotit Berisha. A i thot do unë që nuk ka përse partia demokratike të bëhet bunker i Zotit Berisha dhe familjes ti. Dakor, po vjedhe këtu, po ta përfundoj dhe pjesën tjetër. Dhe mungesa koordinimit me alatët. Ne të vetëm nuk fitojmë dot. Dhe Zotit Basha nuk ishte besoj iluzion që merte 71 mandate si PD. Atëherë, koordinimi me LSI-n dhe me alatët tjerë ishte vendimtar. A e di që kemi lën, LSI-ja ka lën mandate dhe PD-ja, se bashkarisht ishim, duke mos koordinuar
në qarqet saktuara, por dhe me alat të tjerë nuk ndërtua një fushate për bashkët, ku se cili të rriste peshën e ti, sinergji, nuk e bëri këtë. Dhe po të kishim dalë bashkë me LSI në 4-5 qarqet, do kishim pasur 5 mandate më shumë. Ka që thjeshtë. Pra një munges koordinimi, po këtu nuk e ka fajnë, Zoti Berisha, pse ti nuk del me një ekip, një vit për pare, 2 vjet për para, pse ti nuk i nxjerr njerëzit në kohë, nuk i promovon. Edhe një qeverin hije, nuk e kemi pasur traditë qeverin hije, por Zoti Berisha i kishe figurat e konsoliduara. Askush nuk vete në dyshim që Zonja Topalli, Zoti Topi, Ridvan Bode, Sokollo Dashi, Ilirus Mali, Fatos Beja, po përmend disa, po dhe shumë e shumë tjerë, Jemi Ngjana, dhe të figura tjera, kryetar partisht si Astrid Bushatin Shkodër, të tjerë në gjithë Shqiprin, ishin figura të rëndësishme në qytetet e tyre dhe nivel kombëtar. Ftoi, ishte themelusit e partisë, kryoj kopin, erdi pra me një ekip të formuar. Qartë, që mos i përstrisim gjithë. Pra, nuk e ka fajnë, Zoti Berisha, pse kjo nuk i doli me një ekip shqiptarve, pse nuk zjedhjet, nuk janë një ngjarje papritur, zjedhjet do vinin. E qartë, por ktheni te pyetja që ju bëra. Pjesa e Zotit Berisha. Ktu duhet ta nis me tre çështje. Tre çështje. E para, çështja e Zotit Berisha nuk është çështje personale e tij. Në asnjë këndvështrim nuk është çështje e Zotit Berisha. Pse? Sepse Zoti Berisha ka fotografinë nga lëvizja studentore, rëzimi komunizmit, ato vite të jashtëzakonshme viteve 90, ngjarjet e rënda patjetër të 97-s, por dhe ringritja nga hiri, mbajti opozitën shqiptare që do ishte thërmuar. E ringriti kur askush nuk e besonte dhe një qeverisi që sot na duket ëndër i lirë, me arritje të prekshme, jo fjalë. Zoti Berisha është njëri i veprave që do i prekin brezat aty, që kanë ndryshuar jetën e shqiptarëve. Pra, është njëri që është simbol i ndryshimeve epokale dhe qeverisës PD-s. Atëre, kur preket, çfarë thot vendimi i Dashit? Ai paragraf që e bashkan gjitë në ngratën, thot korupcion do me thënës dhe minim i demokracisë, nëse e mbaj mend saksisht. Bijem dakord ne që qeverisja 2005-2013 ka pasur korrupsion domethënës dhe minim të demokracisë, dhe Zoti Berisha është i lidhur me këto dy fenomene, sa i ka qenë kryetari i qeverisë. Atëherë, ne si PD duhet pranojmë që qeverisja jonë më e mirë, qeverisja më e mirë e Shqipërisë në 30 vite, besoj dhe po të shikojmë dhënat të prekshme është, atëherë si mundet ne ta damkosim këtë trashëgimi, se nuk është e Berishës, është e jona, është e Zotit Basha, është e gjithë demokratëve. Atëherë kjo nuk është çështje personale, kjo ka të bëjë me trashëgimin tonë. E para, e dyta, marrim elementin e dinjitetit njerëzor. Ruajtja e dinjitetit, betejë e dinjitetit, thelbi i gjithçkaj është dinjiteti njerëzor. Diktatura, sistemet autoritare nuk e vlerësojnë njeriun, e kanë instrument për të arritur diçka. Kurse demokracia thot, njeriu ka vlera të patjetërsueshme. Baza është besimit e Zotit, Zotit i ka dhënë to liri dhe nuk ka njeri që mund t'i marri. Themeli, pra, ti ka dhënë dhe ti gëzon të drejta që s'mund t'i tjetërsoj askush, digniteti i pari. Mbrojta e drejtave të njeriu, çfarë është? Deklarata Universale Kombeve Bashkura, digniteti njerëzor. Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriu, çfarë është? Themeli i dignitetit njerëzor. Pra dhe digniteti njerëzor nuk është hall personal i Zotit Berisha. Po vi, çfarë Zoti Berisha sot? Figura opozitare që ka bërë opozit me Facebook, me deklarata, ka denoncuar kriminal, afera, më shumë se çdo njeri. Dhe ktheu një Facebook. A është ai njeriu që mund të ngrojë opozitën shqiptare? A është ai njeriu? Ta mbaroj përgjigjen, a është personale apo jo? Ta mbaroj përgjigjen. Dhe është njeriu që ktheu një Facebook në institucion i lirë. Çfarë është kjo? Kush e ktheu? Taksat e qytetarëve jo. E ktheu besimin që qytetarët e këtij vendi kanë ndaj tij, se në opozit nuk ka asgjë që t'i ofroj, por denoncimet, informacionet, komunikimi me të, tregon besimin të ky njëri, pra ky nuk është individ. Ky është në opozit, zëri i opozitarizmit. Dhe e treta, ne humbim zgjedhjet për herë të tretë.
për herë të dytë në opozitë, zgjedhje politike, 2017-2021. Odiri thotë, ka pasur blerje masive të votës, por më e rëndë është përdorimi i shtetit në zgjedhje, dhe shteti ne kishte një person, dhe shteti nuk fshihet dot në zgjedhje. Atëherë, direkt mas zgjedhjeve, në vend që të merremi me Edi Ramën, del non grata për Berishën. Çfarë do të thotë kjo? Mos u merrni me Edi Ramën, po merruni me Berishën. Futë opozitën në rëmuj që mos merresh me Ramën. Basha ishte për të marrë me Ramën se tha masakrë zgjedhore, por e la Ramën, nuk u bën me masakrën zgjedhore, jo, nuk po e përsëris. Dhe e futi PD në krizë. Kjo nuk është çështje personale e Berishës. Opozita në krizë është çështje çdo opozitari. Ti smersh me masakrën zgjedhore, por i bie Berishës? Por a kjo do rikthimi pra, i Berishës në krye të PD-s? A e kthen PD-n në një bunker, në një njësi vetëm militantësh, ku pjesa gri e shoqërisë nuk do afrohet dhe kështu nuk mund vini në pyetje pyetje shumë rëndësishme. Pra, sqaruam që nuk është çështje personale, se është trashëgimia, është sot zëri më rëndësishëm opozitar dhe digniteti njerëzor pa marr që është themeli i shoqërisë të lirë ku duam të ku aspirojmë, ku edhe jemi me probleme. Vim tani apo e përdor Berisha këtë për interesin e tij personal. Ta nisim. Opozita ka një funksion të rëndësishëm shoqëri. Dhe sot Zoti Basha e harrojmë Berishën. Sot Zoti Basha nuk e përmbush funksionin që pret dhe shpreson në qytetari shqiptar të ketë një opozit që i bën ball, që kontrollon qeverin, që i fut frigën, po ta them një fjalë thjesht, i fut frigën qeverisë. Sa e kontrollon, e trëmb, i ngrejt protesta. Dhe qeveria thot duhet të ruhem se kam një opozit që nuk e ka frikë Edi Rama Lulzim Bashën. Sepse ka bërë protesta dhe në fund fare nuk arriti gjë. Sepse provoi marrveshjen me të dhe nuk arriti gjë. Me çfarë do e kërcënoj sot? Çfarë nuk i ka thënë qytetarit shqiptar Lulzim Bashën që doja thotë të re? Dhe do krijoj një frymë të re, një moment të ri, nuk ka i lirë. Pra kjo opozitë sot e ka Ramën me Ramën mbret. Rama është mbret me këtë opozitë sot. Jo se ato që janë deputet nuk kanë vlera, jo se 622.000 vota nuk kanë pesh, po sepse kur kryetari opozitës humb besimin, ai nuk i prin dot kësa energjie, por e shpërbën, e çon dëm. Dhe kjo kriz, njerëzit, po, e zem se Zoti Berisha e ka për hallin personal, e zem një moment që e ka hap për hallin personal. Unë besoj që ata hadhe zilte shumë mirë, duke u marrë vetëm ai me çështjen ligjore apo me miq që ka, edhe me kompromiset që janë ofruar. Por, kjo opozit nuk i ofronte shpresë askujt. Tani, pse po mbushen foltoret? Se njerëzit shikojnë ta i shpresë. Çfarë shpresë? E para, e ka ngritur opozitën nga hiri nga 97 në 2001-shin. Pra ky njeri ka bërë gjëra që tjerët mendonin që kur nuk do ndodhi. Ka përvoj, ka kaluar në këto ujra, ka kaluar në këto kriza dhe ka përvoj. 2001-2005, kur PD-ja ishte ngritur, kur fitoi Korçën, Sarandën, Elbasanin, Lushnjën. Të flasim për vitorin e vitin 2021. Më dëgjoj pak, të lutem, erdha. Dy kongrese, po themi në momentet e fundit. Mbarova, e mbarova. Kur ky njeri kishte fituar besimin e shqiptarëve, fitoi bashkitë më dhanë juk, e humbi gjirokastrën për shumë pak. Ky njeri tha nuk e bëi vetëm. Por mori të ndjerin Gramospashko, prit Zogaj, Gent Sururin, Arbeni Mamin, Pollon, Dashamir Sheun, Eduard Selamin, që nuk i erdhën në atë moment, por i erdhën më vonë. Tani do të më shpjegoj. Atëherë, ky ndërtoi 11 dhjetorit, si do të funksionojë? Ky ndërtoi një opozitë më të madhe se veten. Unë besoj që Sali Berisha do ndërtoi një shtëpi të madhe, ku nuk është për kufizimi ai me Berishën. Po ai është demokrat dhe ke kontribut në këtë parti. A do të bësh opozitë me Edi Ramën? Hajde të ndërtojmë një opozitë të madhe. Dhe po i thotë dhe Lulzim Bashës, qëndro aty. Dhe i ka thënë do kesh karrierë si individ, sepse je i shkretar i partisë. Do fraksione, ndërto fraksione. A i dhe shdo njëri tjetër, jo vetëm Lulzim Bashë. Do të vidi kush dhe nuk ka besim të Sali Berisha. Do ketë mundësin e fraksioneve. Do ketë mundësin që votohet një antar një vot, në Shkodër, në Korç, në Vlorë. Nuk ka rëndësia të do Sali Berisha. Po të votuan antar të partisë për kryetar bashkije, ti do jesh kandidati. Po të votuan antar të partisë në Vlorë, në Korç, në Lezhë, në Shkodër, ti do jesh kandidati.
nuk të vendosë Sali Berisha. Pra rregulla loje që ndërtojnë një parti shtëpi të madhe. Si ka qenë PD-ja 1992 apo 2001-2005, një shtëpi e madhe Ilir. Dhe unë besoj Ilir dhe një fjalë të fundit. Berisha është I pazëvendësueshëm sot për të ringritur PD-n. Ato salla nuk I mbush njëri. Dhe unë shikoj një figurë të domosdoshme për një periudhë kohore. Sa do zgjasë kjo periudhë kohore? Mund të jetë 2 vjet, mund të jetë më shumë, më pak. Por për të shëndoshur PD-n, bashkë me bashën, me çdo njeri, nëse do të qëndrojë ka vendin aty, po jo kryetar. Kryetar I bën dëm PD-s çdo minutë që rri. Antari I ekipit do kontribuoj me përvojën që ka, me njerëzit që e mbështesin. Nuk ka rëndësi sa e përqind, më aq përqind sa e mbështesin. Pra, dhe unë besoj që PD-ja, kur të vi momenti zgjedhjeve, do ketë disa figura për kryetar bashki, për kryeministër. Zoti Berisha patjetër është me një përvojë të jashtëzakonshme. Me qartë. Por një PD I gjallë do ofroj shumë emra. Flasim për kongresin. Do nuk e kam kuptuar, do që Zoti Berisha e përmendsh herë pas here që kongresi nis në 11, datën 11 dhe nuk dihet kur të do përfundojë. Le të kuptohet donë që mund të bashkohet në datën 18 me se në të njëjtën sallë keni parashikuar dhe ju ta zhvilloni edhe nuk besoj. Dhe në datën 18 Zoti Basha dhe ai në palat kongresit. Për sa kohë nuk besoj, po për sa kohë ku vendi do mblidhet, do jetë një ngjarje publike ku ju do keni kamerat, do e vendosin antarët. Me do ketë fjalë, do ketë prezantimet e dyshimit, programi, një parti me vlerat e qendrës djathtë, konservatore, dhe unë nuk besoj që ka nevojë zgjasi një javë, me gjithatë, do e shikojmë kur të nisin, nuk jam unë që e vendos, unë jam njëri nga ata që do jenë aty. E qartë, po a kemi të bëjmë me dy parti, sepse krijohen, do në organizohen dy kongrese, me dy kryetar, njëri që është në zyrë dhe një tjetër potencial, që pritet të rikthehet, dhe me delegat, ju thoni do në që keni mbledhur 4200 firma, Zoti Basha thot do në, Zotin Bardhi, na I sillni në protokoll që të shikojmë, pra do në me dy sekretariate, me dy komisionet të verifikimit të mandateve, pra a do kemi dy kongrese paralele dhe dy apale do thoni, kjo është PD-ja ime dhe në fund do vendos gjykata? Nuk do ketë dy kongrese, do ketë vetëm një kongres. Unë kam... Përse, se dhe I datës 18? Nuk do ndodhi kongresi datës 18. Demokratët do shikojnë partinë e tyre të vërtet me datë 11, në pjesëmarje masive, në çfarë do ofrohet, në shpresë dhe frymëzim, dhe të gjitha këto do bëjnë që ato të vinë natyrshëm te ky projekt dhe të gjitha ata të datës 18, ka datë 12, 13, 14, dyert janë të hapura, që të gjitha ata të vinë dhe të bëjmë pjesë. Ne nuk kemi për të humbur askënd, a Zotin Basha. Nuk duhet të humbim askënd. Jemi të gjithë demokratë në opozitë prej 8 vitesh, opozitë e vështirë. Kur të vret shpresën, nuk ka opozitë më të vështirë. Sepse mendojnë që kjo pasaj është e përjetshme. Dhe kjo është një moment shpresë dhënës. Data 18 nuk jep shpresë askujt. Është vazhdimi me Zotin Basha. Çfarë të reja, thot ajo? Çfarë shpresa na ofron Ilir? Shpresa shtu Ilir, të ngjizim një projekt të ri. Dhe të gjithë demokratët do shikojnë që këtu ngjizet një projekt. Jo Zoti Berisha pronar, sa e ka treguar që ka bërë një parti më të madhe se veten, kur ishte shumë më I fuqishëm, para 2005-ës dhe në 2005-ën. Por një PD shpijet gjithve ku dhe Zoti Basha do ketë karrigen e tij. Dhe ata që mbështesin Zotin Basha do kenë, janë deputet Kuvendit Shqipërisë të nderuar, janë antar kryesis, janë njerëz në përstruktura, në gjithë Shqipërinë, janë demokratë si ne. Por me Zotin Basha, asnjëri prej tyre, unë I kam miq, unë kam biseduar me ato gjithë të vite, ata gjithë nuk besojnë të Zotin Basha. Nuk besojnë. Doja t'ju pyes edhe si pra nuk do ketë dhe një fjalë. Duke thonë që një parti... Dy parti nuk ka, sepse dy parti janë njerëzit, nuk është godina Ilir. Njerëzit janë partia. Partit nuk janë zhdukur se s'kan pasur kryetar, janë zhdukur se s'kan pasur mbështetës. Dhe demokratët kanë mbushur sallat. Dhe kjo parti ka jetë, ka shpresë. Ju si ish ministri jashtëm, ju duket don e pranueshme që
të përcaktohet Partia Demokratike donë si një forcë politike që do bojkotohet nga shtetet e bashkuara, në qofse zgjedh zotin Berisha. Donë kujtojmë barin e ambasadores, që ta donë, nuk besoj ta donë që do pranojnë të hanë barë, donë vetëm për të ruajtur dikën në kryet partisë. Unë gjykoj që vendimi non grata është një vendimi gabuar, i mungon legitimiteti, duke parë çfarë ka thënë administrata Obama dhe Bush përpara 8 vite për zotin Berisha. Raportet e tyre për demokracinë, për luftën kundër krimit, drogës dhe gjendjen e ekonomisë së Shqipërisë, janë raporte të Departamentit Amerikan të Shtetit, jo fjalë në takime kur shtrëngojnë duart, raporte dhe janë të shkëlqyera dhe janë arritje të pamohshme me NATO-n, me Millennium Challenge Account, me TAP-in, me vizat dhe gjithçka tjetër. Shqipëria u vizitua nga George Bush president, nga Hillary Clinton sekretar e shteti. Ky vendim nuk justifikohet, ke një mal me arritje nga vetë Departamenti i Shtetit dhe këtë vendim. Ky vendim është në kontrast me këtë mal me arritje nga vetë amerikanët. Ky vendim nuk ndahet nga Bashkimi Evropian dhe vendet anëtare, nuk e ndajnë. Ambasadori Evropian mund të ishte shmangur, është diplomat, dhe dha përgjigjen, u pyet shumë qartë, do bashkëpunonin nëse zoti Berisha zgjidhet kryetari i PD-s dhe tha do bashkëpunojmë me këdo. Dhe ambasadorët e vendeve BE-s e kanë shprehur me shumë njerëz në takime që nuk e ndajnë këtë gjë. Nuk ka gjë më pro-perëndimore, pro-amerikane se të kesh një opozitë i lirë. Çdo shtet ka një qeveri dhe diktaturat kanë qeveri. Çfarë i bën demokratike kur ka opozitë? Dhe ne duam t'i japim një opozitë vërtet të vendit. Si PD dhe zoti Berisha kanë kaluar në këto marrëdhënie edhe herë tjetër, ka arritur kulmin 92-96 me pritjen në shpinë e bardhë nga George Bush i vjetër dhe nga Bill Clinton. Shkojmë në histori. Kriza e 97-s por u ngrit 4 minuta nga koha e përcaktuar. Pra, kush bëhet kryeminist i Shqipërisë? Kush fiton zgjedhjet? Vendoset nga shqiptarët. Kështu ka qenë për herë. Nano ka qenë burg dhe u bë kryeminist. U bë Majko dhe Ilir Meta, u bë Nano prap. Kush e vendosën? Shqiptarët, zhvillimet politike brenda PS-s. Kur Berisha u bë kryeminist në 2005-ën, kush e bën? Shqiptarët. Rama në 2013-ën, bëri aleancën me LSI-n, e mori nga aleancë me ne dhe pa atës do ishte bërë dot. Pra, duhet bësh detyret e shtëpisë, duhet bësh zmetin këtu. Nëse Basha do kishe bërë një ekip një vit përpara, të kishe koordinuar me aleatët. Se kemi kaluar 5 minuta nga kohë e përcaktuar. Rama nuk do ishte sot kryeministër. E qartë. Zoti Bumçi, falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit juve, shumë faleminderit. Kjo ishte pjesa e parë e emisionit të sotëm me antarin e kryesisë Partisë Demokratike, zotin Aldo Bumçi. Pas një hapësire fare të shkurtër publicitare, do jemi në pjesën e dytë me nënkryetaren e lëvizjes socialiste për integrim, zonjën Kedi Mehmetaj. Publicitet.